Duhet të bëj diçka për Shestani, nuk e di pse më duket sikur kjo ka ndodhur. Ka ndodhur kjo gjë? Po, ka ndodhur. Sa. Ka ndodhur. Ti më ke thonë e bëm intervistë. Po unë çfarë kam thënë atëre? E bëm intervistë, më jo unë ta kam dhënë te libër. Ma ke dhënë, po pra, po. Po. Edhe kaq më ke thonë, o tani po vazhdojmë po atë intervistë. Sa e bukur, ja asgjë nuk u mbet, vetëm shndrohet. Ashtu. E para dhe e dyta. Ju e bët nërko librin, edhe në intervistën po e bëjmë, unë e mbajta fjallën me shduket edhe pse shumë kohë më vonë, edhe në mënyrë tjetër, por e që dua të di unë tani është të kthem dhe njerë në momentet e para, kur ju vut me kryqë në Enver Hoxhën dhe pasaj Titon. Po të kthemi dhe njerë në kohë. Po tani, ku do a vini kryqën? Jo, dhe jo, unë kam qenë 5 vjetë i internuar në Tepelin. Po unë shikoj gjërat falë se do të përdor një figurë. Ska që? Figurë që nështë është pak drastike. Në shikoj gjëra si mushka që e vërë samari edhe së qelma. Unë shikoj gjëra si një kallë që është për shpi, edhe në qofë se e ka vrarë samari, a i prapë është i urtë në këqetë që qelma. Edhe shikon është më ndryshe. Unë i shoh gjërat, paktën sa mendoj unë, mund të kemë edhe gabim. Por unë mendoj që Enver Hoxha duhet të vlerësohet. Dhe koha Enver Hoxha duhet të vlerësohet. Kombi duhet të vlerësohet Enver Hoxha. Me lejo të bëj një krasim. George Washingtoni. Vrau Slavo Pronar në Shëba, dhe i bashkoj veriu me jugun duke luftuar kundër sklavo pronarve. Dhe monumenti i George Washingtonit është sot në Washington, edhe se luo nga topi. As një rake, as gjë nuk mund të luoj George Washingtonin atje. Enver Hoxha, vrau dhe dënoj pronar të bujkrobëve, të cilët e këshin Shin bërë pronar bukrobësh, e kemi si interesi, pëse ato të voglat janë gjera tjera, shriroj bukrobërit e kohës Turqis. Kështu që unë mendoj që Enver Hoxha ka venin e vetë. Jo, për uhe tani mozaiku, sepse është filluar nga rëzimi monumentit, ndoshta në qendër edhe nuk ashtu, por duhej në çdo qytet të kishte monumente Enver Hoxhës. Si George Washingtoni që është në Shëba, nuk mund askush të thotë diçka më keq për se vaj ka vrarë njerëz. Ka vrarë njerëz ai Washingtoni, por respektohet. Edhe nuk mund askush të thotë pse po e bani këtë. Ashtu. Tash gabimet që ka bërë njeri e tjetëri ato le të thuhen. Por ajo thelbësoria është kjo. Që ta lidh bisedën. Nuk na lejohet ne si kom të sillim aq të çekët. Nuk na lejohet. Nuk kam asnjë kundërshtim që ku është ky libri. Unë nuk kam asnjë kundërshtim ndaj atyre që kanë... Rënoj dhe unë për me tregu. Për shembull, atë dhe plumin, ai ka bërë mirë që ka shkruar, atë që ka shkruar. Rënoj për me tregu e, po, ka thënë asë dhe plumbi. Por, edhe unë duhet të thëmë diçka, edhe ne duhet të themi diçka. Pa marë parasysh se ata edhe kanë pësuar. Ne nuk themi që nuk e kanë pësuar. Unë nuk them që është bërë mirë që Fishta nuk është pranuar që në atë kohë si një personalitet i kombit. Nuk e them do të këte. Por jo edhe të hidhet poshtë në gjë. Sepse nuk u pranua Fishta, po u pranua në Dremjeda. Vetëm një gjithë të këtoj, juve ju kanë lënë praktikisht ju ngellet larkë familjes, larkë babajt, se patë kur, larkë nënës. Ardhja në Shqipëri, fat e quani ju që erdhët këtu? Urdo? E quani fat që erdhët këtu? Po, këto që kam bërë këtu,
unë si person, sa kam bërë këtu, nuk do të mund t'i bëja atje. Pa, me gjithse, edhe atje kanë bërë, për shemë në Qosja, ka bërë dhe atje, pa ardhë këtu. Idris Ajeti ka bërë dhe atje. Unë e kisha derën hapur në institutet e Prishtinës, por me këtë kokë që kisha unë, do kisha zënë burgjet, nuk do të arrija.